إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله E falenderojmë vlezër edhe motrat nderuarat madhin Zot me falenderimet më të përzemërta dhe më të mira që i takojnë ati. Sikur krijuesi jonë i dashur, mos na kishte krijuar neve në veçanti që jemi sot në këtë xhumat begat, atëherë do të kishim pas shansin as të jetonim, as të krijonim prej njerëzve, e akoma më shumë për të bërë pastaj musliman dhe muslimane, besimtar edhe besimtare, apo të kishim shansin qofse i madhi Zot, Zotan kështë e krijuar, që të vinim edhe të ishim prezent për gjuma. Në këtë vazhë të vazhdon, edhe s'do kishim shansin as një nga të mira dhe mëdhaja që na i dha i madhi Zot, as dhe ishte bërë fjalë që t'i përjetonim. Për këtë arsye, çdo fjalim, çdo ligjërim, fillon me falënderimet për të madhin Zot, i qofshim ati i falë. Dëshmojmë në këtë gjuma, me dëshmin e madhe që sundjusi supremi këti universi knaqet shumë, për ato që e pranojnë dhe për ato që dëshmojnë shahadetin e madhë, që i madhi Allah është një dhe një vetëm, dhe Muhamedi alayhi salam pejgamberi i tij. Lezër dhe motrat ndëruara, në këto pak minuta, sepse i nxehti është i madh, nuk ka rëndësi se çfarë pozicioni ke në këtë botë. Nuk ka rëndësi sa pushtet ke në këtë botë, nuk ka fare rëndësi sa i pasur je në këtë botë, nuk ka asnjë rëndësi se sa i famshëm je në këtë botë. Gjëja më e rëndësishme, fillimi dhe fundi, aja dhe zhëja e gjithë çështjes është sa pozit edhe kush je ke i madhi Zot. Pejgamberi Muhammed alayhis salam, një nga gjërat më të mëdha që i dhuroi sundjusi suprem, është kur e mori natën e Miraxhit për t'u thutur dhe për t'u afruar ke madhështia atij. Ishte i natë në cilën profeti jonë i dashur takoi pejgamberët më të mëdhej. Por pejgamberët janë famsh. Pejgamberët e të madhit Zot janë përmendur në gjithë librat e shenjtë dhe posaçërisht në Kur'an. Gjatë udhëtimit, në një pjesë të udhëtimit mas të Isras dhe Miraxhit, pejgamberi Muhammed alayhis salam dëgjon një arom që e kishte mbuluar një pjesë të qellit. Shoqëruse kishte Xhebrail Aminin, kryeengjëllin e madh. Dhe i tha: "O Xhebrail, tha kjo arom, çfarë është?" "Që e nga gjo shumë e madhe, shumë e mirë, arom e jash zakonqme." E i tha: "O Muhammed, Xhebrail Emini, tha kjo arom vjen nga shërbetorja e vajzës faraonit." Allah, Allah. Që nga fjala shërbetorja, pra pozita e saj ishte shumë e vogël në të shoqëri. Shërbetorja do të thotë që zbukuronte fëmijët e faraonit zullumqarit nga më të mëdhej që pa kjo botë. Pozita e saj, pozicioni i saj ishte shërbetor. Pra, e vogël, po s'ka rëndësi. Aromën edhe famën në qiell kishte shumë të madhe. Dhe profeti alayhis salam kur i tha shërbetorja e vajzës faraonit, tha: "Çka bër kjo që unë sot po takoj pejgamber dhe dëgjoj aromën e kësaj?" Tha: "Çfarë ka bër kjo Xhebrail?" Edhe Xhebraili i tregon dhe i thot: "O Muhammed, faraoni, si që shpërshkrujt në Kuran, i tha njerëzve, mbasi i shtypi ato, i robroj ato, i shkatroj ato, i masakroj ato, pastaj më fund fare, fëkale, anë rabbukum al-ala, nuk i la mu as besim Zot, tha unë jam, Zot ju i tani tashme, mos ka Zot tjetër, mos më përmeni mu Zot tjetër ma." Kështu thot Kurani, fëkale e në rabbukum ul-ala, tha unë jam Zotit tani, s'ka Zot ma, s'ka fej, s'ka Zot, unë jam për gjitha, dhe feja dhe Zotit dhe shdo gjo. I madhi Zot, kër e tha këtë, herën e parë ja justifikoj dhe i dërgoj Musan si pejgamber për ta këshilu.
Thot Kurani, hel atake hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa. Tha Muhammed, erdhi ty lajmi kur e dërguam Musan pejgamber dhe i foli Zoti i gjithësisë drejt për drejt dhe i tha idhheb ila fir'aune innehu tagha. Tha shko dhe fliti për Islamin faraonit se ka kalu çdo kufi. Pra, jo ka bërë mëkate, ka kalu çdo kufi, se çdo njeri mund bin mëkat, po i ka kalu gjitha kufit. Ka shmang Zotin e vërtet, ka shkatru çdo fe dhe është bërë Zot për njerëzit. Tha këshilloje se një ignorancë madhe është. Dhe thuj tha, fëkull helleke ila në të zekja, thuj faraon, a ka ardhë koha, mbas ignorancës, dvish në dituri, mbas ersirës, dvish në dritë, mbas gënjeshtrës që e ke bërë vetë Zot, të besosh së në gjusin e vërtet suprem të këti univers. O e hdi e ke ila rabbi ke fetëhësha, dhe thuj, unë jam pejgamberi ati, i të madhit Zot, Zotit vërtet, dhe të dhëzoj ty të kesh frikë respekt, sa i të shkatron në qast. Thot faraoni u trem, i mori masa se zëndët i humë të pushteti dhe pasuria, fëkale e në rabukumul ala, tha unë jam zëti ju i me i lartë, kush beson zët tjetër, tha faraoni në ligjin e ti faraonik, tha kush beson zët tjetër e ekzekutojnë qast. Por faraoni nuk besoj kur erdi Musaj a.s. Po njërës ta afer të besun, bashortja e ti besoj, djali i gjajës ti besoj, që përmendën në Kuran, një nga ato që ka besu, ishte njëri thjesht, ndoshta për shumë njërës kishte vlerë. Shumë të tjerë se kanë njohur, ata e përmeni profeti Muhammed a.s. se janë ndjehu aromën e mirësisë së saj natën e miraxhit. Tha o Muhammed, i tregon tani Xhebraili, tha shërbetoria e vajzës faraonit besoi në Zotin e gjithësisë. Dhe kur po i rregullonte flokët, po e zbukuronte vajzën e faraonit, i bjen një nga krerat, i bjen tokë. Dhe ajo, siç e ka instinktin njeriu, tha bismillah dhe e mori, tha me emrin e Zotit dhe e mori krerin. Dhe vajza faraonit i tha, për babin ti me kështë fjallën, a i Zot ka më? Dhe ajo tha, jo, ajo, femër e ndershme, tha jo, tha Zoti im, Zoti yt, Zoti babaj tënd, është shënë gjosi supremi këti universi, jo babaj jo, nuk mundem do, s'ma lejon zemra, s'ma lejon mendja, s'ma lejon shpirtit, them që ka Zot tjetër përveç kryusit madhë këti universi. Ajo i tha, po do t'i thejmë babaj, se t'i e dishi kjo dënohet me lishë. Tha thuj, mu nuk më bën gjua, thejmë diska tjetër. Dhe ajo e lajmëroj babaj. Kër e lajmëroj babaj, e thiri faraoni. Se zonte të kishte kaos social dhe në maksimale në vetë në palatin e ti mbretëror. A ty se duron dhe vare të bezon dhe askush. Edhe e thiri dhe i tha, ktheu, se do t'ekzekutoj ty edhe fmit e tuj. Disa komentus të këti transmitimi dhojnë, bashortin e kësaj, femrët devotshme dhe ndershme, e kështë e vrarë më përpara, sa i kështë e bu musliman më përpara, sa i kështë e marrë vesh e kështë e vrarë, dhe i kështë e 5.000. Dhe e thiri i tha, do të ekzekutoj ty dhe fmit, ktheu, i tha, ajo, nuk them dot që ti e Zot, Zoti është aji që ka dërgu Musan, a.s. A kështu tha është po, i tha urdër për t'ja vra fmit, dhe i sa ajo të kthete, edhe ja vra u fmin e parë, ajo tha, Zoti im është Allahu, ja vra u fmin e dytë, tha, Zoti im është kryu si qeve dhe i tokës. Ja vrau fëmin e tretë, tha Zoti im, është ai që më krijoi mua. Ja vrau të katërt, tha Zoti im, është ai që të krijoi dhe ty që je i vdekshëm. Edhe të pestin, tha Zoti, është ai që krijoi dhe vajzën tënde. Pra këtë po e komentojmë. Edhe, kur ishte ke fëmija fundit, e kishte me qumshin e nënës, a i pinte qumshin, ishte i vogël varë, ishte në kohën që pinte qumshin e nënës ti. Pra mund të ishte një vjeç, 6 muaj, i vogël. Edhe, kur erdi koha që të t'ja ekzekutonin atë, asa i rodhën lotët, dhe për qastin u mendu, tha çfarë të bëj. U trondit pak, edhe i madhi Zot, i tregon Xhibraili, profet a.s. Tha, kur mendoj i kështu o Muhammed, i madhi Zot, e frimzoj, fëmin e vogël, edhe a i foli dhe i tha, nëmë, duro dhe pak, sepse jenë në të vërtetën. Mija vogël, e frimzoj i madhi Zot, nëmë, duro dhe pak, se edhe i qast e do të shofër se qepi madhi Zot nga shpullinje, si që pa profetin fak natën e miraxhit, ta duro dhe pak, se ti e në të vërtetën, pra i është në zullum, edhe ajo mori forcë, edhe ekzekutuan dhe fëmijën edhe nënën dhe mbaroi. Tha tani pra, Xhebraili kuptimi ishte, duroj, vazhdojnë besimin e vërtet,
kriminali nga më të mëdhej që pajisur e botërore, e dënoj familjarisht bashkë me fëmijët. Tani, ku është faraoni e ku është ajo? Tre gjëra ka kjo, për të mbyllë. Tre gjëra ka themelore. Mos kujto se Zoti donë vetëm pasurit. Zoti i ka gjithë barabartë. Mos mendo se Zoti shef vetëm atë që është me pushtet, atë që s'ka pushtet, ajo është kotë. Zoti i ka gjithë barabartë njerëzit e ti. Më i miri, thotë Kurani, inna akramakum inda Allahi atqakum, tha më i miri ndër ju, më i devotshmi është. Pra, gjëja parë që marrim mësim nga kjo, kanë thonë ulemat e islamit, që nuk ka problem çfarë pozite ke në shoqëri, kudo që ti jesh, ke mundësi mu afru shumë ke imadi i Zot, e me i kalu gjithë ato që duken sikur në këtë botë janë më lartë se sa ti. Pra i shansi madh, i bonus i madh që ti jep imadi i Zot për të ecur në rrugën e drejtë, për të arritur gradat larta të devotshmërisë. E dyta, Zoti i madh, i gjithësisë që bën gjithçka, që thot në Kur'an i famlar dhe i gjethe nuk bien nga pema pa lejen e tij. Nuk e ka pas vëllezër motra të nderuara ju begatoft i madh i Zot problem që t'ia fuqizoi zemrën kësaj nënë të devotshme, dhe ajo nuk kishte nevojë t'i vriste fëmia ndjep. E ka frymzuar i madh i Zot fëmin për t'na treguar neve sot që i madh i Zot kush është i sinqert në fen islame, kurse lën balt. Një njeri që është i sinqert do ta ruaj i madh i Zot dhe do t'i japi ndihmën në ditët më të vështira të tij. Ka thënë profeti alayhis salam, kujtoje, të arref ilallahi fërraha, kujtoje Zotin kër je mirë, nuk të haron kur kër t'je shkeq. Prandaj, kjo e kështë kujtu Zotin, ishte bo muslimane, aty ku ishte zulumi me i madhë, Zotin si haron qas në e fuqizoj, në përmjet fëmis, desh me boj mrekulli i madhë i Zot për nga tregu neve që njerëzit e sinqert, kur nuk i haron. E treta, në që ose i person, në gjendet në këtë pozit që ishte kjo nën e madhe, kjo e devotshme e madhe, që sakrifikoj gjithë familjen, vetëm për të rujt besimin dhe për të dëshmu, a ka rrug tjetër përveç kësaj, apo duhet shkoj gjithë se cili që gjendën këtë pozit në vetë sakrifikim? Jo. Profeti a.s. në Mekë, kur persekutoheshin muslimanët, a mari ishte njeri për shokëve ti, i varfër, pa pozit dhe njerëzit dhe paria Mekës mund të diskriminonte edhe mund të vriste. Shkojnë dhe nëna e ti, Sumeja, që uaj, ishte bërë muslimane dhe shkojnë e Buxheli e vret. E vret në sytë djalit vet, pse ishte bërë e muslimane. Dhe në historinë e pastër islame, dëshmorja e parë e islamit është femër, a e quhet Sumeja, e vrau. Pse se ishte bërë muslimane? Dhe i shkojnë e marit për ta vrau. O tha pranoje që feja jone e idhujve është e vërtet, se po the prap do vazhdoj islamin do të vrasi nënën tënde, dhe Amar i ktheu, jo tha, unë e kam lënë fenë Muhamedit, unë adhuroj idhujt. Mirë tha, ti vazhdoj jeto. Po u ktheve në islam, unë vit vras. Edhe iku e Buxheli, profeti alayhis salam, e dinte për sprovat, sa herë kalonte dhe i vizitonte, për pare se ta vritëshin Sumejen, thoshte, ja ele Jasir, i thoshte në emrin e babait, o familja Jasirit, duroni, se xhenetin do ta keni për këtë durim. Gjithmoni ja thoshte, edhe e gjen Amarin, ja këshin vrarë nënën, edhe përvesh halit që i këshin vrarë nënën, sprovës madhe, a i rrishin lotët, i tha Amar, Zotin Gjenet Sumejen, dëshmorën e partë islamit, tha jam dhe i mërzit për diçka tjetër, përvesh si për nënën time, ja Rasul Allah, i tha, o pejgamberi Zotit, jam mërzit dhe për i gjot tjetër, shumë, zemra po më del vëndit, tha shfarge, tha unë më hova islam, unë të më hova ty, dhe unë i thash tha e Buxhelit, zullumqarit madhë faraonit ju i medit, i thashtë dhe që unë nuk besoj mund venë Muhamedit, jam këthym besimin e idhujve. Profeti a.s. feja e qartë racionale islam, tha Amar, tha pojë dërgumi Zotit, tha zemra jote kër e thejmë me gjuën të ndë, si ishte, tha e mbushur me iman, pra ishte me besim patundur në islam, tha në regullje, qofsa i kthehet, ti ktheu prap. Pra që fëzaj të vjenë bëm presion dhe të thotë, ha që farë je, thu i idhojve jam. Por zemra tjetë mbushur me iman. Me besim. Tha, ah, Rasul Allah, tha e kam mbushur shumë me besimin e pastër. Tha në që fëzaj i kthejet, edhe ti ktheju sa për ta larguatë, që mos shkosh në vrasje, pra mos të të vras. Edhe Zoti i kthe, që tha pejgamberi i ti e vërtetoj me Kur'an. Tha, kush është i imponuar, por zemra ti e mbushur me iman, a i nuk merët në logari. Pra ka zgjidhje, që ofse ti don t'i qëndrosh, edhe zullumqari të vret,
pa tjetër që e ke gjennetin edhe shpërblimin, po edhe më qofë se ti këthesh me zjuarëshi dhe i bishteron, si me thonë, qasti të rezikshëm, je në raport të drejt, në ekuacion të pat diskutushëm kuranor dhe profetik. Këto janë pikat shkurtra në këte mod të nzet që përfitojmë nga njerëzit të cilët kanë qenë për para nesh, e ka mbajt rrugën e drejt, i ka begatu i madhi i Zot, i ka dërgua të në gjenet, i ka bërë ato të famshëm, kanë fitu për jetësin, e inshallah dhe nesi që jemi bashkë me to, fitojmë gjenetet e Firdevsit, amin, ja Rabbel Alemin. E kullu ma të stëmirun, wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin. E lajna asen el kelami, wa ablagan nidham, kelamullahil melikil azizil allam, i kërkojmë të madhit Zot i qofshim falë atit të na i falë gjithë mëkatet dhe gjinave që kemi bërë gjatë jetës. Na fali neve, familjet tona dhe gjithë ummetin e Muhammedit a.s. E madhit Zot na bën gjithëve si që jemi dhe familjarët tonë të vdesim musliman të devotshëm dhe në qasët që japim shpirë tjesh i knaqë me ne. E madhit Zot na jep gjennetet e Firdevsit na ruaj nga zjarri i tmerrshëm i xhehenemit. E madhit Zot kush është i smur për ne shërojë sa më shpejt. Dhe i që është me shëndet kur mos pafë se mundje. Amin, ja Rabbel Alamin. Ibad Allah, inna Allah jem rubiladi wal ihsani wa i ta i dhe il kurba, jen hanil fashaj, il munker, il bagi, idhukum, lalekum, të dhe kërun, o kime salat.